Dy nga skuadrat më në formë të kampionatit përballen sot dhe premtojnë për 90 minuta fantastike në arenën e Demave. Ju përshëndes të gjithëve, miq të RTS2. Bëhemi gati për Partizani Laçi, një duel që ne kemi mësuar me përballje shumë forta të rivalizuara dhe gjithmonë me rezultatin që mbetet enigëm deri në fund. Erjon Bylykbashi do të jetë gjyqtari kryesor i kësaj sfide, ndihmuar nga Mario Shozivari dhe Delin Kasa, ndërsa në sistemin VAR Eugene Gjaje i ndihmuar nga Ditmir Grimci. Java e 14 ja biznet superiore pas 13 javëve të para. Partizani bante vendin e parë dhe Laçi të tetin, por të dyja kanë humbur nga një vend pas fitores së Vllaznisë që ndryshoi kreun dhe Skënderbeun që me barazimin e dieshëm parakaloi Laçin dhe sigurisht sot të dyja kanë shansin që me 3 pikë të ngjiten aty ku ishin. Skuadra e Partizanit vjen sot me 4-3-3 me Qirkon Port, Bytyçi luan nga e djatha, Preka dhe Domxhoni në qendër, Paulo Buxhele nga e majtë e mbrojtjes, Ismaili Kote dhe Rapaj. Treshja e mesfushës në sulm, Zeka Mba dhe Albers Keko me Carën që nuk ja ka dalë, njësi nga stoli, plan i parë për Aleksandr Veselinovic. Tash më një gjest shumë emocionues, të gjithë do shkojnë për të nderuar Martin Canin të riun, i cili humbi jetën pak ditë më parë, ka qenë pjesë e Partizanit U13 dhe U14, ka luajtur me disa nga skuadrat e moshave dhe me Tiranën, së fundmi ishte edhe pjesë e Dinamos, të dy kapitenët Enrico Papa dhe Rapaj me bushetat me lule. Edhe një dedikim nga tifozëria ultras e Partizanit, sigurisht një ngjarje e rëndë që preku të gjithë shoqërinë, edhe familja e madhe e Radio Televizionit Shqiptar, sigurisht i qëndron pranë familjes dhe i shpreh ngushëllimet. Një foto e madhe e të ndjerit është vendosur në tribunën e tifozërisë ultras të skuadrës Partizanit. Ndërkohë përtecur me formacionin e skuadrës së Laçit që luan me 3-4-3 me Dajsinanin Port, Kurti, Leshi dhe Ope në mbrojtje, Mjaki nga e djatha me sfushës dhe Prodani nga e majta, Manelari dhe Papa janë qëndër, Melo, Kofi dhe Ledjo Tresa do të jenë në majën e sulmit, ndërsa tani është momenti edhe për një minutë heshtje, sigurisht për të ndjerin Martin Cani, si shtam pjesë e Partizanit U13 dhe U14. Përfundon kjo minutë heshtje, bëhemi gati tashmë për startin e kësaj sfide, për mbyllës e të javës e 14, luhet paralelisht edhe dueli mes Elbasanit dhe Tiranës, që keni mundësi të ndiqni në RTS Sport, ndërsa plani parë për Francesco Morieron me një super ecuri në stolin e skuadrës së Laçit, të dy teknikët janë të pamposhtur, të vetmit, që nuk kanë marrë asnjë humbje në abisnet superiore dhe nëse eventualisht do të kishim një barazim, sot do të shëndronin të pamposhtur, për ndryshe njëri do të provonte për herë të parë shijen e humbjes. Vjen si elizimi gjyqtarit Erjon Bylykbashi, nis kjo përballje me topin e parë që luajnë miqt. Rikuperon Laçi me Manelarin. Fiton këtë rivënjen, sore
kapiteni sot do të jetë Enrico Papa, për shumë javë ka qenë Manellari, por dhe vetë tekniku më rjerë do shprehur se do të kemi një rotacion me shiritin e kapitenit Melo, një futbolistët më në formë që ka dhëshur, që ka dhëshur Lacin për gjatë tyre javëve. Përreka, e kthem prapa drejt të Pano Circos. Fazën e parë gjithçka mbylli në barazim 1-1 me episodet kyçe që ndodhen në fraksionin e dytë të lojës. Së fillimisht shënonte Agim Zeka që provon këtu, fiton duelin e shpejtësisë me Samuel Lope, provon vertikalizimin drejt mbas, mbyllet sakt nga Kleandro Leshi. Siç po thoja, në duelin e fazës parë ishte Ballhysa që barazoi shifrat për t'u përgjigjur golit të Agim Zekës, mbylle 1-1. Kurti përvon gjej Ledio Tresën që i hap rrugë topit të shumë i shpejt. Fantastik Ledio Tresën, mban brenda vijave kundër sulmi, janë 3 kundra 3 tash, mund të jetë i rrezikshëm Laçi. Vjen dhe Prodani në kraun tjetër, shërbimi është për Melon. Tashmë pason për Prodani në qendër, Manellari mundësia e goditjes së djathta. Një super gol! Isi Manellari, vetëm 1 minutë 37 sekonda ju deshën. Me Laçin që e nis me këmbën e mbarë edhe këtë duel si për të vërtetuar momentin fantastik që po kalojnë, por çfarë aksioni, çfarë super e djathe, por kam përshtypjen që meritat duhet i marrë fillimisht Ledio Tresa me atë lëvizje fantastike që lanë vend kundërshtarin. Por sigurisht edhe më pas me përfshirje në aksion të Melos e më tej Prodanit. Shioni edhe Tresa sërish të protagonist e lë topin mjaft mirë zgjuar si për Manellarin që kishte komoditetin e nevojshëm. Një prekje e Tresës, asisti është i tij. Edhe djatha më pas ishte fantastike në cepin e portës ku nuk mund të mbrinte Pano Circo. Goli po kontrollohet fillimisht në sistemin VAR dhe të shohim gjyqtarin që po shkon drejt Circos, ndoshta kemi pasur të bëjmë me pozicion të parregull, ndoshta Prodani ka pozicion të parregull, goli nuk vlen. Goli nuk vlen. Tashmë shkon në dëm ajo festë e Laçit. Duhet ta rishojmë nga përsëritja, por ndoshta kanë përshtypjen në Prodani, ishte i vetmi opsion që mund kishte qenë pozicion pa rregull në momentin që u shërbye nga Melo. Shkojmë edhe njëherë në 0-0, por sfida nisi ashtu si shpëritej me një revrullshme. Prodani luan prapa me Samuel Lope. Tu rrezikojnë shumë në prapavi miqt, por është Kurti që vjen dhe rikthen qetësinë Melo. Lojë ndalur tashmë pasi dy futbollistë qëndrojnë shtrirë në fushë. Është Christian Ba dhe Isi Manellari. Është ulur stol sot një amoriero braziliani Christian, është ai që është preferuar për gjatë këtyre javëve, por ndoshta Samuel Lope është më i përshtatshëm për këtë tip sfide. Kurti Kofi në vështirësi, përvon Leshi edhe njëherë me kokë në zonën e Ledio Tresës. Luan prapa tashmë Leshi për Mario Dajsinanin. Manellari e vesërishën të vështirë si Leshin, por me një prekje del nga e situatë e vështirë. Kofi provon njësë Tresën që e mban brenda vijeve. Pasimi më në qëndër për Melon.
Miyaki. Kurti. Edhe një herë përdon Çeku Lloj, skuadra e Laçit të Manellari e bën mirë deri tani vertikalizimi. Shumë i mirë për Melo drejt fundores. Krosimi shon në drejt Kofi me kokë, nuk ka forcën e duhur. E kontrollon Pano Shirko, tjetër aksion i rrjedhshëm me shumë pasime që konkretizohet me një gjuetje në port, një nisje shumë e mirë e Laçit. Bytyçi. Gjen sakt Zekën që ka hapësirë edhe shumë mes linjave, pasimi drejt Rapajt ishte shumë i nxituar. Papa përvon Gjeman Elarin, ndërrin vetëm për një moment të Kote. Edhe njërë Enrico Papa, në të majtë të Prodani. Sërisht një 3-4-3 Laçit, i qëndron Besnik se skeme, Moriero, dhe sigurisht është një skem që i ka garantuar suksesin deri tani. Nuk dele i pasimi Kotes këtu, fton dhe njërë në djath të Bytyçin tashmë. Dueli me Prodanin, blokohet tentativa e tij për të krosuar, por arrin fitoi një goditje nga këndi. Ja dhe kështë pozicioni e shloj i Prodanit për fare pak. Vjen krosimi i Rapajt në qendër, largohet fillimisht, por rreziku mbetet ende aty me Kothen. Rapaj edhe një herë. Shkon drejt fundores, një gjuajtje kros më shumë kjo e tij, është vetëm rrjet e jashtme pa e shqetësuar ndaj Sinanin. Provon të marrë diçka përsipër tashmë kapiteni pas atij starti ku të kush të kanë parë vetën, i goxhan vështirësi. Kofi i rrezikoi në minutën e 6 në gol. Ve ishit me fat të goli Manellarit e pat për sa pak ishte në pozicion për regullë të Prodani. Mba. Dishet nga Leshi e lë pas mba, është i fort fizikisht, më pas provon një pasim për Kekon që mbëllet dhe do të kemi këtë goditi nga këndi në kraun tjetër tashmë. Shumë gjostia tashmë krosimi i Rapajt. Vjen i mirë në qëndër, një prekje me kokë, më pas drejt shtutës dytë, nuk është asin fanel dhe kuqe, por djallos gjithka. Nikolas Kofi, në tentativë thjesht për të alerguar topin, i dhuron kundërshtarit një tjetër këndore. Vjen ndërkimi i Rapajt në shtyllën e parë, largohet me kokë, më pas se djatha e menjë hershme është e gabuar e Buxhelajt. Tentoi edhe me të djathën që nuk është kombëti natyrale. Fokusohet Veselinovic, mori një fitore shumë të rëndësishme në derbi ndaj Dinamos përpara pauzës së përfaqësuesve. Melo. Lëvizje e bukur e tij, por Azeka nuk ja ishte topi nga zotrimi. Kofi. Ai top që shkon pak me fat drejt Prodanit, që e kthen qendër, por është shumë i lartë ai top i fort. Nuk e mbrin dot Agan Miyaki në krahun tjetër. Vetëm rivënja ansore. Kjo javë 14 ka prodhuar deri tani këto rezultate, Vllaznia Teuta 2-1 me Vllaznin që
Banë provizorisht vendin e parë, ndërkohë shohim fillimisht aksion Kofi është i fort fizikisht, ai top më pas nuk i del me Marcelino Prekën i vëmendshëm në një episod delikat ku në rëmujë sipër ai top edhe mund t'i kishte dal me fat Kofis. Ka një faull tashmë të papës. Skënderbeu Dinamo 2-2 ndërsa ditën e sotme kalendarin e ndeshjeve hapi Bylis Egnatia. Fitore e djemve të Tetovës 0-2. Ta shohim edhe një herë përsëritur fillimisht shoj tek topi sak Domgjoni që e mbylli Kofin e më pas i erdhi në ndihmë dhe Preka. Disa javë pam dyshen Preka Sembene, ndërsa sot shohim Domgjonin titullar në qendër të mbrojtjes me Sembenen që ulet në stol. Melo i kthyer shumë prapa lë për Prodanin. Fiton në tjetër i vënjensore Prodani për vëndxhi Kofin, duelin me Prekën i vjen në ndihmë dhe Byk Tyçi, por rikuperon Melo i kudo gjendur. Tresa me kokë, përvon dhe një respondën drejt Kofi. Seri duele shajrore. Nga dyja palët këmgullës deri në fund. Ledjo Tresa që ndroj dhe krahun, por ka shkaktuar fal dhe Gjergji Kotës. E topin edhe këmbën duke se ka prekur Tresa në këtë moment. Rapaj. Domgjoni. Rëvëndje mban me një levizje. Nuk e gjendot si shduhet kohën topit Kleandro Leshi. Zhvendoset në kraun tjetër Zeka. Rëvënd të imën shëndër Zeka goditja. Disi shëndrore pa probleme e kontrolon në Dajsinani. Provon të shfaqet edhe Partizani. Kote, mba. Provon vertikalizimin e ideja shumë e mirë për Kekon, por pasimi ishte më i fortë se ç'duhet. Buxhelaj. Luan shkurt me Koten. Prapa tek kapiteni Rapaj. Ndron kraun e lojës Bytyçi. Divizie e bukur e ti, Bytyçi, Shmang dhe Samuel Lope, më pas zona e krosimit, për dhënë të hyjë në një tjetër driblim, për as gjyqtari kryesor dhe as ajansor nuk ishin të mendimit që kishte fall të Ope në atë situatë. Buxhelaj. Provon gjë Kekon, largon kurt i mirë. Tu Preka me centimetrat në favor, fiton duelin me Melon. Tresa. Vjen Kekon nga paraba, rëmbën topin, rikuperon. Ismaili. E kthen tek Qirko. Provon dashmë dal nga dal Partizani. Tjetra jon kontroll të topit. Ka fituar disi terren në këto minuta, pas e ti startit dobet. Ka një faull tashmë të Prodanit. Christian Ba. Shondej në rrethin e mesit fuqës më pas pasimi për Prekën. Edhe njërë prapa drejt Pano Qirkos. Manelari. Kurti.
Çeko do në prapavi, skuadra e Laçit gjen sakt papën tashmë. Mjaki. Ledjo Tresa. Leshi. Zhvendos lojën krahun e majit për Ope. Edhe një prapa tek Dajsinani. Pike buër duelet në mesin e fushës Kofi Gjen Melon vjen me shpejtësi dhe Prodani për ta mbështetur preferon një pasim brapa tek Manelari Leshi brapa Erlin Kurti. Manelari, lëvizje bukur e ti. Gjën shkurtës i papën, kombinimi mes dy mes fushorve të qëndrës. Melo drejt Kofi. Tom Gjoni me kok. Edhe një Laçin zëtrin. Ky pasim drejt Prodanit, sërish pozicioni dyshim të ti. Jetë avantajji, fillimisht Tresa. Gabon dhe Tresa Zeka. Vizitohet edhe një pasim, edhe njërë rikuperon Laçi. Kurti. Provon gjej Prodani, ndërhyrje e Bytyçit. Do të kemi goditje nga këndi. Vjen ndërkimi në qendër. Nuk u dedot siç duhet te Kleandro Leshi. Rapaj. E mbron mirë topin dhe arrin fitoj një faul e nxjerr skuadrën përpara. Bytyçi. Luan shkurt me Gjergji Koten. Dom Gjoni. E pesimi fort nuk e kontrolon do të Bugjelaj. Manelari. Kuptohet e i pasimi gjatit i Bugjelaj. Keko. Nuk dele i pasimi ti. Tu, Keko Gabon në këtë pasim mund të vëmë vëshqisi skuadrë. Melo, e zhvendos të ke majta, por Bytyçi vjen për të mbyllur, ndërsa Kofi ka mbetur i shtrirë në zonë, ka pretendime që ka marrë një faull. Loja vjen momentalisht me topin dashmë që del në rivënje nësore. Vion që ndroj i shtrirë në fush Nikolas Kofi. Kem përshtype një përplasje në lojen pa top, është i bindur, gjyqtari Erion Bylyk Bashi. Që e moment kurse si, në të kishtë në limitet e 11 metrëshit. Të më shumë duket unë bje ekulibri, ka pasur një përplasje të letë me Dom Gjonin në lojën pa top.
Buxhelaj. Nuk delej pesimit i Papa. Manelari ka hapësirën mesin e fushës për Isi Manelarin. Shtynga e Majta Prodani. Për të shtopi. Ka një faull ndaj Manelarit, por lë avantazhin gjyqtari Bylyk Bashi. Melo. Tashmë nxjerr topin jashtë vijë avancore për t'i ardhur në ndihmë Manelarit. Lë pas 20 minuta, 0-0, ende jemi. Një gol anulluar për Laçin, një rast me Kofi, ndërsa për Partizanin vlen theksohet një goditje nga distanca e Agim Zekës. Këtëm që janë skuadrat që kanë bërë më mirë në 5 javët e fundit. Partizani dhe Laçi kanë marrë nga 9 pikë nga 2 fitore dhe 3 barazime secila. Kanë dhe diçka tjetër për bashkët, është interesante fakti, janë dy skuadra që ende nuk kanë fituar asnjë penalti në këto 13 javë kampionat, është e 14 tashmë. Desinani përvon gji Prodanin që e kthen me kokë drejt Kofi sakt, përvon ta ul, por në trysnin e Domxhonit që përvon misë mban këtu, fall në sulmi, Kristian Ba në dëm të Kleandro Leshit. Një dueli përsëritur në këto minutat para, të dytë fort fizikisht, dhe që do të përsëritet me siguri për gjatë gjithimit sfidës. Ka pasur të rejqe, mbajtje, reciproke duket mes të dyve. Tresa, ka shkaktuar faull të herë ndaj Buxhelajit. Dueli interesant mes dy futbollistëve të Shpresave Kuqezi, Bytyçi. Zeka nuk e merr siç duhet, edhe pasimi ishte disi fort. Pak aktiv duhem thënë, kanë marrë shumë pak përsipër si Zeka ashtu dhe Kekon kraun tjetër në sulmin e Partizanit. Kofi mbyllet nga Përeka. Kote. Mba. Pasimin që ndër për Rapajn. Për vëndë gjithë Kekon nuk ishte më i mirë i mund që me i pasim që kuptohet nga Kurti. Sa gjenë sakë të Mjakin, shikoni sa bukur dhe Laçi për para. Agan Mjaki, e lë për Kofi, vetëm Kofi, një super reagimi Pano Qirkos, që mban portën të paprekur. Minuta 24, sërisht kërcënues Laçi. Një super shansë për të që të gullin avantajit, pasimi shumë i bukur i Mjakit. Ja kam bëdur thuaj si gjithë rezën e portës Qirko. Vjen rëkimi i Melos. Del dhe grushton Qirko, jo shumë i sigur, por nuk u det do të më pasë. Leshi rikuperon dhe njerë Laçi e djatha, sërisht, Pano Qirko. Tjetër pritje shpëtim tare. Këtë radhë ndaj Mjakit, se në mos nge bohem. Papa. Rivënjën sori të konë Laçit që mbetet sërish në zotrimin e topit. Manelari. Domxhoni. Ishte ai që fiton të rallë duelin me Kofi. Buxhelaj, përdhon shtypër para.
ndiqet nga Papa Puçela i pasimi i tij i ulët devijohet nga Papa, por e ka edhe një zotrim. Rapaj. Provonje mbaj lë për Kekon, por dhe një herë deciziv Kleandro Leshi. Pozicioni ka qenë i pa rregullt, më sa duket për Albert Kekon. Që shëndroni shtrirë në fush. Edhe njëherë, ky është momenti. Duket se ka marrë vendimin e saktë gjyqtari anësor për këtë pozicion pa rregull të Kekos. Shohim edhe njëherë e djathta potente e Mjakit nga distanca në arkun e 60 sekondave. Laçi dy herë kërcënues. Ope, përvon të lërgoj Melo, vjenë ndim të mbrojtjes, mbron mirë topin Melo, mes tre kundër shtarë, është fantastik braziliani, më pas është tre sa që rikuperon nga bimin e ti, Domgjoni përvon kraun tjetër, sëri duelja është më pas Rapaj, mundësia goditjes e djathta që vjenë, nuk e shenjë stronë që shduhet kuadratin, Arinaldo Rapaj, minuta e 27, provon dhe Partizani tashmë. Tjetë i rezik shumë ndërsa ka mbetur i shtryrë në fush kapiteni Laçit Enrico Papa që ka nevoj për ndime në stafit mjekësor. Zero me zero, 28 minuta e loj. Jemi ende pa gola, edhe kjo sfidë duket se po ndjek logjikën e ndeshjeve në përgjithësi, Partizani dhe Laçi, të cilat shquhen si dy skuadra që performojnë më mirë në pjesët e dyta. Në këtë fraksion loje ka ardhur pjesa më e madhe e golave të tyre. Është ngritur tashmë Enrico Papa, asgjë serioze me se duket për të. E dy tifozë specialit Partizanit në shkallë të stadiumit sigurisht na vjen mirë. Duam sigurisht shohim në shkallë të stadiumit vajza, gra, familje, po ashtu këtu ka një faull tashmë në favor të Laçit. Që sigurisht kërkuan dhe shoqërimin e këtij faulli me karton të verdhë. Evidente mbajtja e prekës me dorën e djathtë ndaj Kofi. Melo, krosimi është i ulët, por nuk largohet siç duhet. Tresa, e djathta e Tresës. Edhe një herë Pano Qirko. Është e treta herë që bën shpëtimtari në arkun e pak minutave. Kishte pothuajse gjithë panoramën e portës bllokuar Ledio Tresa, por e gjeti një hapësirë të vogël për ta dërguar topin drejt portës. 30 minuta në total sigurisht që flasin më shumë për Laçin. Ka pasur disa mundësi të pastra shënimi dhe një gol të anulluar për më tepër. Ope. Melo. Prodani. Përvon Gjekofi. Minutat mira dhe për Nikolas Kofi që shojmë të ku do gjëndur. Përvën kundër sulmi Partizani, por sërisht pasimi është i gëbuar.
Tresa. Rikuperon Laçi. E vënon pasimin e tij por shumë i shpejti pa ndalshëm krahun e djathtë. Ledio Tresa pasimin qendër ku nuk është askush. Kofi e priste më pranë shtyllës parë atë pasim. Rapa lëvizë shumë e bukur e tij. Lë pas kundërshtari më pas për vend gjej Zekën Gabon dhe një pasim. Çondëm gjithë inkursionin personal Manelari. Taj Sinani për vënd gjej me këtë top gjatë Prodani që nuk e këthen do të drejtë shëndrës Rivenja Ansori dhe gondë të kujqve. Byty që është e disata erë që i të rriqet vëmëndja që duhet zhvendoset shumë më prapa për kryerin e kësaj rivenjë nësore. Mba. Kote. Sposohet bukur drejtë qëndrës, më pas pasimi drejtë Ismailit. Bugjelaj. Rapaj. Keko, Bugjelaj, kap sira për të, përdo një pasim drejt, Rapaj, të marja shumë e mirë, Rapaj, blokon. Jaf mirë gjithë trajektorin e portës e ti, Dajsi, në ani, por dhe Rapaj sigurisht mund bënde shumë e mirë nga i pozicion, nuk ishte forcën e duhur e djatha e ti. Edhe njërë Partizani, Rapaj, përvën gjej Zekën. E mori mirë fillimisht, por Ope i qëndrojnë gjitur dhe i ndërhyrin momentin e fundit. Dhe duhet mjaftohet vetëm me këndore Partizani. Edhe njërë reakcioni shumë i bukur që u konkludua me të djathën finalet Rapajt. Nuk mund ta befasonte dhe Sinani në aty në shtyllën e parë. Vjen ndërkimi shtyllën e parë i rrezikshëm tashmë. Largon më pas Tresa këtu. Ne vjemi fundit. Është i bytyçit. Rivenja Ansori takon miqve. Rivenja i gjatë e Ope Prodani, i dele i top më pas për vënd njës me njerë Tresën, një prekje e Domxhonit dhe Bugjelaj është ai që lërgon fund. Kristian Ba, leviz mjë me zdu kundërshtarve, fton aksion Rapajn Keko. Për vënd gje pa kapsir, pasimi sak në qëndër, më pas e djatha e Kotes, blokohet në trupin e Prodanit, me shumë grind, me dëshirë e mbrin topin, Shmang dhe Rivenjën Ansore. Papa. Në dërshqësi Papa, por është Ope aty pranë, është e i që lërgon. Edhe njerë Partizani. Shton të rusdin dhe shmë Gjergji Kote. Pasimi drejtë mba. Leshi del fituesi ati dueli. Edhe njerë Partizani. Zeka. Ka një faul të Prodanit së mbeti me të kusht që mbete në sulm. Topi kapiteni është e ekzekutues i gjitha goditjeve standarte. Vjen arkimi Rapajt në qëndër, një prekje e mba me kokë.
por duket se në pas mbak e pas edhe një përrekje nga i futbolisti Ilaçit, do të kemi goditje nga këndi. Vjen kimi i rapajt i fort të këtë herë, Daj Sinani del dhe grushton. Ka tre futbolistë të shtirirë ngrihet të Daj Sinani, loj që ndalet. Dhe që sigurisht do të rifjelloj me kontrolin e topit. Kontrolli i topit do të jetë i Partizanit në momentin që Gjishari ndaloi lojën, nuk shjeni zoj për faull. Zeka, lëvizje shumë e bukur e tij, zhvendosen qendër më pas se Djatha nuk ka forcën e duhur, pati një devijim, Daj Sinani grushton. Mjaki, Kurti. Top drejtë Nikolas Kofi, në duelin me Domgjionin, edhe njerë Laçi, Tresa. Mjaki. Deko, ka probleme për Albert Skekon. Kemë bëjtë ri shtrirë. Paktën pamjet parë duket serios dëmtimi i ti. Duket që në banë këmbën e majtë. E njësë sot titular. Për zëvëndësuar Tedi Carën edhe i ka pasur probleme. Në gjithë javës nuk ishte në 100% të kondicionit fizik. Dhe ndoshta ndose Keko nuk je del. Mund shihim Carën më shpejt nga shpritja në fush, por të pak të momentalisht nuk duket diçka serioze për Kekon. Daj Sinani. Ope. Buçela i nëzitohet në pasim. Manelari. Mes disa kundërshtarëve u mbet topi në vjen për të përfituar. Rapaj nuk ka asgjë ndaj tij. Kofi. Së ish del fitues Domgjioni. Ka një devijim e pasimi i tij rivënë njësorit takon të kuqëve. Ka një faull dëshmo. Futbolist në murin mbrojtës të shmë. Shohim çdo sill krosimi i Arinaldo Rapajt. Vjen qendër, largohet fillimisht nga Manelari. Zeka. Lëvizje e zakonshme pas kote qendrore. Dalen nga Daj Sinani e Djatha e tij. Është e disa ta herë që përvon Gjergji Kote, ende nuk përja del do të ta fitoj duelin me Daj Sinanin.
Silva. E ul për Rapajn, ka mundësin Rapaj, sërisht nuk ka sforcen dhe asaktësin e duhur djathe e kapitenit në i pozicion ku në kamësuar me gollat e ti. Ka një goditi vërdet shumë të mirë që ende sot nuk e ka dalë ta kolaudoj si shduhet. Bytyçi. Këto drejtë Kekos disin vështirësi, nuk e ruan dot zotërimin Papa. Përvon njësë tresën është i shpejt, por dëmgjoni pozicional është e i që lërgon, më kotë përvon Rapa i të mbaj bërë në vijave, nuk e eviton dot të rivënjë lëndësore. Papa përvon krosimin drejt zonës, që e vë shumë vështirësi Pano Qirkun në një gjuajt e kros. Ja një parë për pankinën e të kujshve. Vjen harkimi i Melos drejt shtyllës dytë. Nuk u dedo të fillimisht kofime pas topi që lërgohet nga rëmuja. Mjaki këtu e djatha tërsisht për t'u haruar. Ka dhe një trajektorje që mori e i krosimi Enrico Papës. Për që më i mirë në fush në këtë pjesë parë për Partizanin Pano Qirko. Shpëtimtar në disa raste. Ka një falë në sulm tashmë të Kofi. Bytyçi. Mba. Rapaj. Gebon pasim Kurti. Nuk e nxjerr dot as ai skuadrën përpara, gjithçka është në rregull sipas gjyqtarit. Rapaj rikuperon Keko. Mbyllet mirë nga Papa, më pas ka një faull të Gjergji Kotes. Kemi në minutën e fundit të kohës rregullt të kësaj pjese të parë. Edhe një faull i dukshëm i Kotes ndaj Mjakit. Kofi. Dueli me Domxhonin e lë pas Nikolas Kofi. I afrohet portës tashmë pasimin shëndër. Fantastik prega pozicional. E lexoi siç duhet atë situatë. Ndërpret pasimin drejt Melos. Vjen Arkimi Kurtit, një ndërhyrje fillimisht e prekës Bytyçi. Përvon shty për para, e lëshon topin më shumë se ç'duhet nga zëtrimi Manelari. Tresa. Ope Prapa. Ka 3 minuta shtesë. Ta kurduar nga gjyqtari 4 i ndrit mbrojtja. Shojmë fillimisht të aksion të Laçit me Kurtin. Ndërpritet pasimi i tij nga në Gjergji Kotes. Rapaj. Gjensak, takim zekën.
Mes duke ndërshtarve lëvizje fantastike Zekës. Ka këtë mundësi tashmë janë të lirë Rapaj dhe Mba. Zeka fton Rapajn, por e i pasim është më i fortë se ç'duhet. Vjen aksioni gjithsesi. Mbyllet në fund dhe Rapaj vetëm goditje nga këndi. Mund bënde shumë mirë sigurisht Zeka në pasimin final, vetëm ai mungoi. Pjesa tjetër ishte për notën 10, driblimi mes dy kundërshtarëve. E nxorri skuadrën në një situatë 3 kundër 1 dhe nuk e shfrytëzuar më pas. Vjen ekipi në zonë me kokë, goditja. Ke panik në portën e Laçit, por për fatin e tyre të mirë shkon jashtë tentativa. Edhe njëherë devimi shtullën e parë nga Albert Skeko. Tre sa shikoni lëvizja shumë e bukur shmang me tru kundërshtarin fiton shumë hapësirë më pas gabon dhe ai në tentativën për të ndryer krahun e lojës. Merë përgëzimet e teknikut të Moriero gjithsesi Tresa është gjithmonë problematik në atë krah për Partizanin. Të talentet më të spikatur të Biznes Superiores sigurisht Ledio Tresa. Kurti Melo Njaki përvon kërësoj, mbyllet për një moment nga Bugjela, ndërsa më pas përvon të mbroj këndoren. Nuk ja ka dalë dot, është vetëm rivenjë fundore për ekje fundit e Mjakit. Sekundat e fundit është më të 3 minutave shtesë të kurduar nga gjyqtari Erjon Bylyk Bashi. Dhe vjen këtu vërshëllima e trefishte gjyqtarit Erjon Bylyk Bashi, mbyllet 0-0 pjesa e parë mes Partizanit dhe Laçit pa gola, por me shumë gjyra kjo sfidë, me shumë raste. Në total sigurisht mund të themi që Laçi ka qenë më kërcënues në portën e Pano Qirikos, por nuk kanë munguar rastet edhe në krahun tjetër. Vërtet një pjesë e parë shumë e bukur dhe shpresojmë që edhe e dyta të jetë pse jo edhe më e mirë. Një pushim i shkurtër miq të RTS dhe pas pak sërish bashkë me pamjet nga pjesa e dytë. Sërish bash miqtë të RTS 2 bëhemi gati për pjesën e dytë mes Partizanit dhe Laçit. Fraksioni parë i lojës që mbyll në barazim 0-0, por sigurisht ishte vërtet shumë emocionues me rastet që nuk munguan nga të dyja palët, me Laçin që gjeti golin që minutën e dytë, por ishte me fat Partizani. Pasi për fare pak Prodani ishte në pozicion pa rregull, më pas kemi pasur disa mundësi të mira nga të dyja palët, por ende pa u zhbllokuar sfida dhe të shohim çfarë ndodh në këtë pjesë të dytë, ku siç e thash edhe më herët janë dy skuadra që kanë performuar më mirë, të paktën në aspektin realizativ, kanë shënuar më shumë gola në pjesët e dyta të dueleve. Vjen sjellizimi, nis kjo pjesë e dytë me topin e parë të miqve. Asnjë ndryshim nga të dyja skuadrat, me Partizanin që vjen të luajë me Qirkon Port, me Bytyç i Preka Domxhoni dhe Buxhela në mbrojtje. Shohin fillimisht zbritje Zekas, gabon përsëri, mbyllet nga Kurti. Kote Ismaili dhe Rapaj treshja mes fushës, Zeka mba dhe Keko. Majnë e sulmit, ndërsa Laçi me 3-4 treshin e saj, me Dajsinani, Kurti, Leshi, Ope në mbrojtje, Mjaki, Manelari, Papa dhe Prodanin mes fushë, Tresa, Kofi dhe Melo.
është treshes sulmit. Kofi e mbron mirë topin Këmkullës më pas, por nuk e rikuperon dot më Nicolas Kofi. Buxhelaj. Tresa rikuperon Laçi. Mjaki. Preferon pasimin prapa për Kurtin. Kleandro Lishi. Ope. Melo. Provon Gjej, Mjaki, një ideja ishte shumë e mirë, pasimi pak i fortë, vrapon Mjaki e mbrin bërë në vijeve. Lë për Kurtin që mund kërësoj, nuk e preferon, diçka të tjelë më pas, sa i pasimi del Tresës pak me fatë, Ledjo Tresa, lëvizje e bukuret i zhvendoset më në qëndër. Pasimi prapa për Samuel Ope. Melo. Cabon dhe Melo. A i top që ingatërohet ndërkëm. Fokusohet Veselinovic. Ende vjen qëndroj pamposhtur. Christian Ba. Bëtyqi. Buxhelaj. Dërgjëria e Leshit për një moment, rivënja nësore i takon të kuqve. Ka një faul dëshmë. Dhe ndëshkohet me karton të verdhë Enrico Papa. Për këtë faul në duelin mes dy kapitenëve. Dhe duhet të ekzekutohet dhe njërë nga e para. Preferohet një pasim prapa Don Gjoni. Preka. Zeka nuk e del dot zhvendoset më qëndër, por pasimi tashmë shumë i mirë për Agim Zekën. Ka hapësira, Zeka provon godas finte e ti. Pasimi drejt kotes dhe shtyllës dytë. Albers Keko e 49-ta më në fund zhbllokohet sfida. Por goli nuk vlen. Nuk vlen as ky. Është pozicioni pa rregull sipas gjyqtarit anësor, por edhe njëherë tjetër sistemi VAR do duhet të bëjë verifikimet e duhura. Ta shohim edhe një herë këtu. Duket se Keko dukshëm në pozicion pa rregull. Nuk është asë nevojshme vendosja e vijes nga në sistemit VAR. Prodani. Fiton të rivenjë nësore. Preka që e dërgonë sërish në një tjetër rivenjë nësore. Christian Ba. Keko, marje mire topit. E mbron topin mes vështirësive. Pasimi më pas drejt Buxhelajt. Rapaj. Shtym për para Buxhelaj me Rapaj që preferon futin drejt qëndrës. Pasimi drejt Mba. Leshi shkon e parit e këto topi. Pas është Kurti që përvën të lërgoj. Melo. Mbrin me vones, Kofi, edhe njerë Partizani, Buxhelaj.
Christian Ba arrin të fitoj këtë rivënjë anësore. Shtari që enda lojnë për një moment për t'i ardhur në ndim Marcelino Prekës. Ka një problem në këmbën e majtë. Sfidën tjetër ka shënuar Tirana dhe Elbasanit 0-1 keni mundësi të ndiqni në RTS Sport. Të dy këto duele vërtet shumë bukura që mbyllin të javë të 14. Rapaj Bugjele, Christian Ba e mbron me forë stopin Ba, më pas finte djatha e Ba. Ka pasur devijim në momentin e fundit që e pengon në rrugën drejt golit. Është shumë i vështirë për të markuar Christian Ba. E shmang mbulimin e Leshit fillimisht, por më pas Kurti fantastik vjen nga prapa për të penguar, ndoshta një gol sigurt kanë përshtypjen. Vjen krosimi me kokë, traversa këtë radhë, më pas vijon aksioni me Samuel Lopez që e shkelmon thjesht për pak frymarrje. I afrohet ndjeshëm goli tashmë skuadra e Partizanit brenda 30 sekondave, dy herë mba. Ka njësër ndryshe këtë pjesë të dytë me një marsh tjetër. Skuadra e Veselinovic, Rëpaj. Përvon pasimin më në qëndër Zeka e Majta. Ka pasur devijim sërish. Tjetër goditje nga këndi. Ta shojmë dhe njërë krosimin shumë të mirë në zemër të zonës nga në Rëpaj të me mban që fiton duelin a i rërë, por sërish nuk e ka fatin me vete. Vjen kimi Rapaj të Daj Sinani, kontrollon qetësisht, përvon të nisë në këtë kundërshtim skuadrën e Laçit, por nuk është pasimi më mirë i mundshëm drejt Melos, që gjithsesi vën vështirësi Buxhelajin e detyron të nxjerrë jashtë vjesë anësore me rivënjën anësore që i takon Laçit. Kofi nuk e ulqish duhet, do të ndroj duar të shmë rivenjansore, nëziton bëjt yqi. Dom Gjoni për Bugjelajn. Edhe njërë David Dom Gjoni. Bëjt yqi. Christian Ba në kuptohen me styrë e futbolistët e Partizanit, por Ismaili është ai që rikuperon mesin e fushës. Kote me një shtyrë nga prapa të Tresës. Edhe një momenti Keko, levizje shumë e bugë, shmanjë kundërshtarë, zhvendoset më në qëndër, Keko, e djatha që blokohet. Repon Zeka. Ka përbal për Dani, Nagim Zeka. Dalet, krosimi ti. Melo, hasë vëshirësi për të vënë në zotërim të topit, rikuperon shumë shpejt skuadra e Partizanit, Kote. Rapaj. Edhe njerë për Bytyçin, gjenë saktë Zekën. Rapaj, vjen harkimi dhe shtyllës dytë, nuk ka si fanë, ku që Bugjelaj. Kote, divizje shumë e bukur e Kotes,
Pasimi drejt Domgjonit, zona kryesimit që vjen Kurti me kokë. Më pas nuk u kthye siç duhet ai top drejt Rapajt, nuk e kishte mundësinë goditjes. Kote. Luan mirë Partizani në zonën ngushta këto kombinime. Gjen saktë Rapajin sërish të Domgjoni. Edhe njëherë vjen arkimi i tij fort në shtyllën e dytë me kokë. Edhe njëherë shtyllën pas Keko. 1-0 Partizani. Këtë radhë është i rregullt. Albert Keko. E 57 minutë zhbllokohet sfida. Me një seri këmbgullje dhe shpërblehen me gol për këtë fillim vërtet shumë të mirë të pjesës së dytë. E kërkuan me gulm dhe e gjetën më në fund. Qëndron statik Moriero. Një traverse mbas. Një shtyllë. Edhe një gol i Kekos i anulluar për pozicion pa rregullt më herët. Sa shumë prodhoi Partizani në 11 minuta dhe e gjeti golin. Ta shohim edhe një herë me kokë këtu Zeka, topi që u ndal në shtyllë më pas goditja e Kekos. Shumë se ka pasur një devijim. Duhet qartë nga ky plan. Një me zero. Partizani. Festa është e Kekos. Gati Amadou Traoré tek skuadra e Laçit. Me njerë momenti i zëvëndësimit, lërgohet Nicolas Kofi. Duhet se ka shpenzuar shumë ai. Nuk ndryshon asgjë. Një ndrim kokë më kokë me Skofi dhe Traore. Shohim tash me reagimin e skuadrës Lacit. Që gjën vështirësi në fillimin e pjesës dytë. Ende nuk uja del do të reagoj të marit zëtërimin e topit. Mbetet e mbyllur në gjysmën fushën e saj. Domgjoni prapa. Lëvizje shumë e bukur këtu e Kotes. Gjen saktë në qendër Zekën. E lë për Christian Ba. Ajo marrje që lë për dëshiruar. Kishte shansin ideal për të gjetur dhe golin e dytë Christian Ba. Tërësisht i vetëm. U shërbye mirë nga Zeka. Ope. Mjaki. Kurti. Amadou Traoré. Nuk dele i pasimi ti për Kurtin me Koten që e këthem prapa të pano qirëtë Domgjoni Bugjelaj top drejtë mbas blokohet mirë nga Kleandro Leshi nuk e pasur aspak letë sot ndaj Christian Ba por ka fituar dhe Leshi një pjesë mirë dueleve Arlin Kurti Tresa. Këtë tërpasimi gabuar janë të nëzituar. Edhe njërë, nga një tjetër këndë, e i goli Albert Skekos.
Goli parë sezonal për Kekon. Dhe sigurisht shpërblen besimin e teknikut në këtë ndeshje ku hodhën në fush titullar Bytyçi. Prapa. Pront administroi tashmë skuadra e Partizanit. Këtu Traore dukshëm prekja topit me dorë. Rapaj ndron kraun e lojës. Mba. Përvon të ullë, por ka shkaktuar faul në sulm Christian Mba. Edhe njerë faul i shkaktuar një Mba në dëm të Kleandro Leshit. Rapajt, ka shumë apsire për Arinaldo Rapajn. I afrohet Papa, zhvendoset me në qëndër sakt, Keko, e umbet mundësine goditjes, më pas provon të gjithërisht atë Rapaj në zonën gushta kombinimet me Kekon në fund mbëllet nga Dajsinanin që e lidzonë si shduhet situatën edhe njerë kërcënues e skuadra e Partizanit. Ende nuk është shfaqur Laçi në portën e Qirkos, nxitohet shumë tresa. Tjetër gabim. Domxhoni. Rapaj. Kurti, ndërin saktë. Dele i vertikalizim, edhe pak me fatë këtu, tresa pasi humbi e gulibri në Rapaj krosimi që largohet me kokë nga preka. Enrico Papa, përvon të mbaj Laçin e ti për para. Prodani, e mbrin, e mban brënda vijave, krosimi drejt zonës, Keko përvon të largohi Rapaj. Bugjelaj. Vrepon këtu Christian Mba, por duket se energjit i kanë shtëruar në fundat i vrapimi. Nuk e mbriti dot më, ndërsa këtu shohim dhe njërë kombinimet në zonat ngushta mes Kekos dhe Rapajt. I ka lënë rivë njënësore Christian Mba. Në që moment, rikuperon pak energji. Skuadra e Partizanit dhe e mban Laçin endet mbyllur në gjysmën fushën e vet. Rritonjë gjatë e autorit golit
këtu ka një faul në sulm të mbas. Sakt me kokë Buxhelaj. Tresa. Nuk ka asgjë pasimi drejt qendrës edhe njëherë për Ledio Tresën këmbgulës dhe arrin të fitojë. Jo, ka vetëm rive një fundore. Vion gjatë gjithë kohës në këmbë Moriero me udhëzimet për skuadrën e tij. Kjo do të ishte humbje e parë për të në drejtimin e Laçit, por sigurisht nëse do të vinte, do të vinte në fushën e kryesuesve të kampionatit. Me këtë rezultat Partizani e zbret sërish në vllazërim vendin e dytë. Kurti Papa këmbgulës, por është rrapa i që del fitues në duel. Gabon dhe i nxitohet në pasim Prodani. Ope. Ismaili. Nuk kuptohet këtu me Zekën Leshi. Të pijatit i drejtë Prodanit. Pozicioni momentalisht i rregullt që Prodani. Melo. Pasimi drejtë qëndrës se pati një devijim. Të shmësi e lizohet pozicioni i parregullt në njësjet aksionit për Prodanin. Gati zëvendësimi i parë tek skuadra e Partizanit. Shanaj bëhet gati. Mateo Shanaj. E që lërgohet është Agim Zeka. Mes duar të rukitje dhe Agim Zeka, sigurisht pati dhe i episodet e veta në këtë sfit dhe ishte i pafat në momentin e golit të Kekos, pasi ai u ndal më herët nga shtylla. Një me një rezultatin sfidën tjetër mes Elbasanit dhe Tiranës. Gol i Tiranës fillimisht i anulluar. Hila ke shënuar për Elbasanin me penalti dhe Tiranën që ke bërezuar. Buxhelaj e bën brenda vijave. Mjaki provoi të rikuperonte Amadou Traoré për Ledio Tresën. Ai pasimi ishte pak më i fortë, por vjen Prodani nga anën tjetër. Vjen rekimi i Prodani drejt qëndrës, domgjoni sakt me kokë, në pas kote për bytyqin që thjesht përvon të lërgoj Papa. Edhe njerë Laçi me Arlin Kurtin. Tresa. I këthem për adha tek Samuel Lope. Melo. Provon të shërbej për Amadou Traoré. Mbyllet sakt nga Bytyçi, por e kontakt të trup në trup ka qenë i rregull sipas gjyqtarit Bylyk Bashi. Ktu e djatha nga distanca. Është e gabuar.
e Manelarit. Një faul të shumë shkaktuar nga Shanaj me futjen e tij që është i mesfushor, ka ndryshuar diçka dhe në rreshtim tashmë Veselinović largoi një sulmues për një forcë më shumë në mesfush. Melo Kurti kapsir në krahun e djathtë të sulmit, lë për Mjakin, shëty pranë dhe Teresa finte e Mjakit e lë për Kurtin sërish. Manelari, korridori ti për tre, se një ideja ishte e mirë. Domgjoni. Dueli shpejtësisë këtu mes Mba dhe Ope delfitues Christian Mba. Rapaj. Kërkon të ndrojë krahun e lojës. Keko. Buxhelaj. Shanaj, Buxhelaj. Shleshi që lërgon në pas edhe Domgjoni me kokë Shanaj për Ismailin. Shleshi. Kurti. Traure, edhe njerë për Kurtin, që përvoj pasimin me të parë ndrej tresës. Kësem prapa të shmërë Leshi, fiton pak teren në Laçin në këto minutat fundit, për kërkom të ndërtoj të shmë aksionet rezikshme. Traure, prekjeti për Mjakin. Edhe njerë për sulmuesin Traure, ishe topin nga zëtërimi pa faul. Shanaj. Ismaili. Pasim drejtë Shanajt, është kapiteni që rikuperon Papa, më pas mbëllet Melo. Në vështyrësin pra dhe vi Partizani, e i top që nëzirët jashtë në rive njënësore për të rivendosur qëtësin. Kemi të rishtryrë në fush William Cordeiro, Melo. Sa përfiton nga kjo paus për dhe në udhëzimet e ti për Mjakin Mëriero. Ta shojmë dhe njërë episodin këtu, për si prek topin duke që ka pasur dhe kontakt me Melon Domgjoni, sigurisht i pa qëllim shumë. Këtë rinis loja me këtë rive njënësore. Buxhelaj nuk e ka mbajtur dot brënda vijeve. Rivënjën që spostohet pak metra më përpara. Tresa. Vjen rëkimi drejt qëndrës. Dalja e Pano Shirkos. Ka pasur me i përplasje me Melon. Fall në sulmi brazilianit. Të shmanë që rekurshin e fundit lojës. 1-0 Partizan, ju dhe ishme golin e Albers Kekos në minutën e 56. Plani parë për njeri unë që vendosë të ndeshje. Që me këto tre pikë momentalisht e rikëthen Partizanin vendin e parë
Duhet dhënë që Partizani ka gabuar shumë në këtë sezon në shtëpi. Ka marrë vetëm 9 pikë në 6 ndeshje. Gjësën transferta ka bërë dukshëm më mirë, ka grumbulluar plot 15 pikë. Dhe sot sigurisht kërkon të mos bëjmë hapa falës në shtëpi. Rapa i përvënd gjejë, mbanë, mbëllet mirë nga leshi fillimisht, por më pasë mba. Në thonë nuk ka falë. Mjaki përvënd daljen për pare, skuadra e Laçit marja shumë mirë e topit, vë për para, Mjaki pasimi më në shëndër, fantastik domgjoni. Në mbëllje, mbrini parit e këtopi. Sinjale pozitive dhe nga dyshe e rejë qëndrës Preka Domgjioni. Vjene kimi i Melos në shtydhën e parë, një godinje që blokohet edhe njërë Laçi. Përvon të arikthej sërish dhe qëndrës, Melo me qirkon që eviton në këndoren. Nëse Partizani ka treguar që nuk ka pikën më të fortë së ndeshit në shtëpi, është krejt e kundërta me skuadrën e Laçit. Që vjen ta ketë pikë të fortë fushën e saj, ka marrë 10 pikë në shtëpi edhe vetëm 2 pikë në transferta, dhe përshkon nësot drejt një humbje të radhës në transfert. Ka probleme për buxhelin. Qërë nëse Jaderi apo jo Bugjena i të vazhdoj sfidën gati, Leo Balhysa, njërë ju që vinte nga Stoli për të vendosur në barazim, duelin e fazës parë zhvilluar në Laç. Gati dhe Sembene, qërë nëse nuk Jaderi do të Bugjena i, apo do tjetë tjetër forca shtuar në mbrojtje nga Anaj Veselinovic për të mbrojtur të gol avantajji. Do t'jenë dy zëvëndësimet e me njërëshme, po ashtu dhe Steven Bibo, së bashku me Leo Balhysen, do t'jede në fush. Lërgohet Amadou Traore, kam përshypjen që dhe kjo është zedhe taktike, sepse nuk e kam partë kishte probleme fizike Traore. Lërgohet edhe Ledio Tresa për Steven Bibon. Traore u aktivizuar në minutën e 58, me njerë pas golit të pësuar. Dhe të shmë lërgohet, lërgohet dhe Bugjela i dëmtuar në fushën e lojës Sembene. Dhe është Domgjioni, dhe shmë që spostohet në të majtë mbrojtjes. Kristian Bae mbron mirë topin, pasimin që ndër Keko. E pasim drejt kotes, nuk ishte i duhuri. Manelari. Ope Prava. Kurti. Kjo pasim drejtë Steven Bibos, Sembene mbyll mirë.
Domgjoni, është ishi Lerigon. Përvon e Jemani Lari të rikuperoj, por Keko fantastik, vjenë në tim të mbrojtjes për të ndimuar në këtë situatë, Sembene. Shanaj. Ky pasim drejt Bytyçi që nuk e mori si duhet topin. Melo. Prodani. Papa. Kurti nuk dele i pasim që lexohet mirë nga Keko. Provon më pas Mjaki t'ia rëmbej topin dhe ja del mban Agan Mjaki. Pasimi sakt për Papën, edhe njëherë për Erlin Kurtin, ka avancuar shumë qendrëmbrojtësi mes dy kundërshtarëve, nuk i delej triplim. Rapaj marrje shumë e mirë e topit, që provon të nisë përpara tashmë Partizanin Gjenban. Vjen në ndihmë dhe kota e duelit shpejtësisë mbave Leshi, pasimi më në qendër. Rapaj! Një super pritje e Mario Tejsinanit, që shman kështu golin e dytë, nuk ju besojnë syve, tek stoli i Partizanit. Çfarë shansi për ta vrarë sfidën. Bëri mjaft mirë mba, e kërkoi atë top në qendër Rapaj, ishte tërësisht i lirë, por sigurisht Tejsinani jo më kot konsiderohet një portierët më të mirë superiores. Leshi. Përvëndje i Balhysën, një pregje ati nuk e merë do topin. Sembene, këtu rezikoj shumë, në pas prega do duhet lërgoj kështu bën. Në zirë në rivënje nësore, pak frimarje, u vënua shumë Sembene, për pak sa nuk ka trajnosi gjithë shka. Këtu Rapaj ndërpret këtë aksion, mjaft mirë, Arinaldo Rapaj, shtym për para. Zona goditjes, tjetër finde, shma një kundërshtar, më pas fton Shanajn, e djatha, sërish Tejsinani, sërish me një pritje shpëtimtare, Ismaili provon të rikuperoj dhe fiton këtë faul, redon Ismaili, mjaft mirë, e që i duhet, është më skuadrës Partizani dhe një kartoni verdi i Prodani që besoj u kuptua qartë që ishte për protestën dhe jo për faullin e tij. Shumë dhe shumë gjosil këj kërësimi i kapitenit Rapaj. Vjen arkimit i drejtë shëndrës, Tejsinani, grushtimi jo shumë i sigur, më pas se kote godet të mba, e djatha në fund e Ismailit. Sërisht Mario Tejsinani është a ishë mba në lojë Laçin me tre pritje shpëtimtare. Kimi Rapajt me kokë më pas, sërish Tejsinani është e pabesueshme. E i top nuk ka ndërmend shkojnë në rjetë dhe e njëri ke vendosë që të mos lehoj më golla. Është e 4 erë brënda 3 minutave.
provon Laçi tashmë. Do të jetë një impuls shtesë portierit i tyre. I ka shpëtuar, i ka mbajtur në lojë, tashmë i takon pjesës tjetër të skuadrës për të shkuar te goli i barazimit. Dom Gjoni lexon shumë bukur atë situatë, por më pas u mbet ekuilibrin. Njaki. Nuk dele i tre këndësh me sti dhe Papës, Keko, fantastik driblimi ti me sti kundërshtarëve. 3-2 është më kjo dalje, zbritje e shpejtë e Partizanit, por ai pasimi Kekos përmban ngjesë në përkëmbët e mbrojtësve të Laçit. Mjaki. Bibo, më kotë vërëpon, nuk e mbrin do të më topin. Boçka dhe Bullari, dy lëvizje në sulm. Ta shojmë dhe njerë, prekje fillimisht e më pas Kristian Mba. Nuk e qënë do të në rjetë. Ndërsa këtu ishte pritja shumë e bugur ndaj të tjaftë të Seredon Ismailit. Lërgohet Mjaki për Boçken. Lërgohet dhe Enrico Papa për Emiliano Bullarin. Prodhon gjithçka për gjithçka të shmoj Morniero. Christian Ba. Keko. Kote gjenë saktë, rapaj në mjaftë mirë. Edhe njërë në kraun tjetër, Kote e djafta! Këtë rallë është e letë, thuaj se qëndrore, pa shqetsuar shumë dhe Sinanin, por ishte nga i pozicion shumë i favorëshëm. Gjergji Kote. Në deshe shumë e mirë dhe tia, si do mos një rritje performancës në pjesën e dytë. Gjadje dhe bitë sukate kë skuadra e Partizanit. Kurti. Leshi. Ope. Boçka. Kontakt i parë me topin, duelin me Shanain. Ka dalë bashkë me topin jashtë vijës fundore, vetëm rivënje për portierin Pano Qirko. Shërmë nëse do tjetë zëvëndësimi zakonshëm kokë më kokë me Christian Ba për Bicukën. Këtyre vetëm të ejnëtën të kë Partizani pas grumbullimit me profesuesën e Kongos ku ka marrë dhe 10 minuta ndeshin me Ugandën. Këtu fauli i Kekos që të shmë po jep një ndim të madhe dhe në mbrojtje në kraun e majtë ka dhe pak tension. Të ditë rastë të dy pranë vetës, të shmë Kekon dhe Melon, gjyqtari. Dhe duket se do t'i ndëshkoj të dy me karton të verdhë, si Kekon, ashtu edhe Melon. Ndërsa zëvëndësimi do t'jetë pikërisht Mba dhe Bicuka. Dhe të kryet pak më prapë zëvëndësimi. Vjen Arkimi në zonë një goditje gjusmake që nuk vjen si zhduhet. Përvon Melo të ambaj skuadrën për para. Bibo.
Manelari. Ndalet nga rapaj më pas dueli, shpejtësis mbyll mirë Manelari, por ka pasur top të prekur me dorë nga rapaj me së duket. Kurti. Prodani. Bibo. Vjen hërkimi në zonë, i mërkuar repësisht Bullari. E top që të shmë del jashtë vje sensore dhe është moment i zëvëndësimit. Dhe tjetë rapa i që të lërgohet. Kam përshtypjen kërkon më shumë centimetra. Edhe në fazën mbrojtëse, duke marrë parasysh në këto minutat fundit, Laçi mund të mbyllë në sulm dhe mund të jetë edhe rrezikshme në krosime. Këtu ky top i gjatë shkon duart e Pano Shirkos, janë zauruar 2 nga 5 minutat e kohës shtesë. Shfaqen probleme dhe Pano Shirko. Ishte shpëtimtar me disa pritje vërtet decisive në pjesën e parë Shirko, por në të dytën thuajse i pashqetësuar. Dhe sigurisht tashmë do të kemi shtesë mbi shtesën. Partizani që nëse ruan në avantazhin do shkonte në kotën e 27 pikëve. Ndërsa Laçi në vendin e 9 me 12 të tjera tashmë parakalohet nga skuadra e Skënderbeut me barazimin e dieshëm dhe Dinamos. Dhe javën e ardhshme do të jetë një përballje direkte Laçi Skënderbeu, ndërsa Partizani do të luajë derbin ndaj Tiranës të dielën e ardhshme. Fokusohet në pankinë edhe Tedi Cara, por është Gjelbrim Tajipi jashtë një minutë për to. Tashmë ka një karton të verdhë për zëvendës stranjerin e Laçit Olton Kërnaja. I nervozuar për vonesat e lojës edhe në episodin e Pano Shirkës tashmë. Kemi parë shumë pak lojë efektive në këtë kohë shtesë. Kote. Lëvizje shumë e bukur e Kotes, mes dy lojtarëve fantastik shtu përpara. Kote, por mungon ai pasim final. Gabon dhe Boçka që më pas shkakton faull ndaj Bicukës. Kanë mbaruar 5 minuta të shtesë, por sigurisht do të kemi ende kanë përshtypjen të paktën dhe dy të tilla. Ndërsa gjyqtari Byrik Bashi këtë rradhë drejtohet tek bankina e Partizanit. Dhe ka një karton të verdhë për teknikun Veselinovic, cili kërkon ndjesë dhe përvon të qetësoj edhe bankinën e tij Aleksandër Veselinovic.
Vjen Arkimi tashmë me Kokope. Ballhysa. Provon të nxjerr Laçin përpara. Ky pasim drejt Melos mbyll saksën Benë, me vetëm një moment më pas vertikalizimi, pak më i fortë se ç'duhet. Por ishte edhe në pozicion pa rregullt, kam përshtypjen Melo. Me flamurin që nuk u ngrit lart për shkak se nuk ran kontakt me topin braziliani. Dhe ky plan në kriot ideja e qartë, ka qenë shupur te linjës Melo Boçka. Pra mund të ndroj kraun e lojës drejt Kurtit që vrapon dhe mbrin, mban brenda vijave, mjaft mirë Kurti, por fantastik Keko edhe një herë ka bën një punë mirë në këto minuta të fundit për të mbrojtur golin që shënoi po vet Albert Keko. Vjen kjo rivenje gjatë drejt zonës. Dhe vjen këtu sjellizimi final i gjyqtarit Bylyk Bashi me Partizanin që mund Laçin 1-0 me një gol të Albers Kekos. Në minutën e 57 humbje e parë për Moriero në stolin e Laçit që mbetën në kuotën e 12 pikëve, ndërsa Partizani rifiton edhe njëherë kreun e rënditjes LPS Vllaznin me një fitore të merituar për atë që tregoi në pjesën e dytë, ndërsa në të parën rrezikoi DC. Ishte gjithçka miqtë RTS nga kjo përballje mes Partizanit dhe Laçit. Vetëm pas pak në RTS Sport do të jemi me Super Gol me Gerta Sakon me intervistat e protagonistëve. Nga unë Kevin Sula, mirë dëgjofshëm.